Problematikën e këtyre kanaleve durave të larta është spitala me gjatësi 5.5 km. Ka papastruar rreth 14 vjet. Problematikë mbetet ndërtimet në argjinaturë. Po ta shohësh të gjithë argjinaturën, duke filluar ka pasur gjyqi i spitalit, ndërsa këtë vjetër më në, të fillon të pasim e kanalit, dhe përfundon në mbetë në Porto Romano, këtë rovoni. Ky është jashtë funksion, po të se s'kyrë funksion fare. Dhe aju që vjetë njën nga kodët, mush kanalin edhe kalon për sërin e dorvoni. Nuk ka vjetë të Kjo është deklarata e bërë nga drejtori i bordit të kullimit, Ali Karaj, disa ditë më parë në mbledhjen e shtabit të emergjencave. Ndërsa kjo është situata aktuale në kanalin e ujrave të larta, që fillon në zonën e spitalës dhe përfundon në zonën e Porto Romanos. Fakti që kanali nuk është pastruar prej vitesh ka bërë që aktualisht ai të dalë thuajse jashtë funksionit. Kallamishtet dhe mbeturinat e kanë pushtuar atë duke bërë që uji të mos rrjedhë normalisht dhe në ditë me shi të shkaktojë përmbytje. E ndërsa dikur shërbente si kanal kullues që grumbullonte ujrat që rridhin nga kodrat, sot në të shkarkohen edhe ujrat e zeza. Banorët shprehen për mikrofonin e radio televizionit Adrianet se jetojnë çdo ditë me këtë shqetësim. Përveç banorëve, kanali i papastruar është burim infeksioni edhe për nxënësit e shkollës Demokracia, që ndodhet shumë pak metra larg. 25 vjet pa u pastru, nuk ka vënë kush dorë. Edhe kur e kanë pastru pjesë-pjesë me makina veç karkuse, pjesë-pjesë. Po kjo është i blokuar. Ujti tani vend që t'iki për në Porto Romano, ujti zbrazet të në mes lagjës, del, kupton, krejt e i lumi zi, krejt pa pastërti, edhe e myti miletin, e myti poplin. Ky kanal është jashtë funksionit. Ne mbytemi, sa e rëti pjesë qira, ne mbytemi. Edhe qeveria nuk vjen, bashkia nuk vjen në shtikoj fare. Absolutisht. Ka në ardhë këtu dhe nuk në ka thënë asë një gjerë. Bëjmë premtime dhe asë një gjerë boshe. Kanali është mbu shëplot. Se sa vjetë ka, unë nuk e di, se unë 15 vjetë kam që kam ardhë vetë këtu. Kanali këshu e kam gjetë, në këtë tjesë sot. Del të shpitona, del të shpitona. Plot, shpit në mbu shë ku bjeshi, mu do që dhe levatri që qësë mu ashtu, i mora i flaka. Kur... Mikropet, mushkonjat, pislike, si që shifni, mbushur me plera. Që të themi neve me, s'kemi më shtë të themi. Ujrat e zeza dërde? Ujrat e zeza të gjitha janë këtu. Ska vën tjetër. Në dimër, blokohet atje, blokohet këtu vete ujti, del në si përfaqe dhe futet mërëna në përbanesa. Mas e kini digjuar se janë ankuar shumë herë, gjithë familjarët banorët e kësaj zone. Kjo është blokuar, që këtu edhe deri ma ta në ke spitala, gjithë kanali është i papastruar. Strukturat përkatëse duhet të ndërhyjnë sa më parë për pastrimin e këtij kanali kryesor të ujrave të larta në zonën e spitalës, për ndryshe evitimi përmbytjeve gjatë rreshjeve do të jetë i pamundur.